që nga dita e parë që ka filluar projekti korruptiv i bashkisë dhe i qeverisë në zonën e Laprakës, pastaj në zonën e Pesmajit, deri tani që projekti korruptiv dhe kriminal ka kaluar edhe kufit e bashkisë Tiranës dhe është futur në bashkinë e Kamzës, pikrisht në zonën e Paskuqanit. Këta banorët kanë pritur që të kishte një përgjigje, kanë pritur që të kishte një reagim qeveritar, kanë pritur që dikush të kujtohet për hallet e tyre, kanë pritur që dikush të japë rrugë problemeve tyre në bazë të ligjeve të vendit, por deri tani, siç e shikoni, kanë parë vetëm heshtje dhe shpërfillje kriminale nga qeveria, bashkia, nga pushteti i Horrave. Sot është shtuar numri i banorve të Tiranës që hidhen në rrugë të madhe pa mëshirë. Që nga 2013-a që kur erdhi ky pushtet dhe deri më sot, në çdo projekt që është paraqitur ka patur dy shtylla. Shtylla e parë, korrupsioni dhe babëzia qeveritare, dhe shtylla e dytë, pashpirtësia e tyre ndaj qytetarëve të Tiranës që i kanë votuar. Këta banorë nuk kërkojnë asgjë tjetër. Kërkojnë atë që kërkon çdo qytetar në botën e lirë dhe në Europë. Të zhvillohen projektet për t'i dhënë një fytyrë normale Tiranës dhe gjithë këtij vendi. Por asnjëri prej tyre nuk është i paligjshëm në tokën e tij, në vendin e tij dhe në shtëpinë e tij. Çdo kush prej tyre ka sakrifikuar jetën. Disa mundin djersën dhe gjakun edhe të afërmëve të tyre për të ndërtuar atë banesë ku kanë futur kokën. Nuk ka vend në Europë, jo, por nuk besoj që të kenë vend në botë ku pashpirtësia qeveritare të arrijë këto përmasa. Në një dimër të acartë, t'i hedhë në rrugë me mira banorë, me mira familje dhe të mos dojë t'ja di. Ju kemi dhënë bonus, thonë, po ka gjë më qesharake se t'ju thuash ju kemi dhënë bonus me të cilin ata nuk mund të marrin asë një dhomë me qira, jo më shtëpi me qira, por të sistemuar. Do të të shojmë për të ju rimbursuar, apo të kompensuar, ju thonë. Po a ka gjë më fyese dhe më poshtruese se kompensimi që do të ju japësh të jetë në një vlerë sa ata nuk mund të blejnë një dhomë, jo më të blejnë një shtëpi. Asë një banjo nuk mund të blejnë. Qëfar të regon? Të regon që për këte qeveri ka vetëm dhe vetëm një prioritet. Të vjedhim, të plashkisim babzi dhe vetëm babzi. Qytetarët e këti vëndi nuk egzistojnë për këte qeveri. Kanë ardhur i kanë kërkuar votën. Këtu duhet ishte Elisa të jep të logari. Të jep të logari pse u devijua projekti. Sepse në Paskuqan projekti ka qenë që të kalon të buz lumit Tiranës. Në të dy anët e lumit dhe sigurisht që nuk cënon të banorët. U spostua për një aferë korruptive si që ishte ajo 5 majit, mase me sigurin do një kaplan palat do të ndërtohet edhe në Paskuqan një projekt i përbashkët Brava Rama korruptiv në kurriz të këtyre halegjinve, të këtyre qytetarve që me 25 prill ju shkonin dhe ju thonin që ju e një zotrit tanë dhe pa ju në zbëjmë, pas 25 prillit shkelmin në fytë dhe hidhi në lumin e Tiranës, a thua se nuk janë qenje njërzore. Kjo pra është fytyra e kësaj qeverie. Ndaj, ne do bëjmë gjithë shka për të ndërmarë nisëm ligjore. Parimi në një demokraci është legalizo dhe pastaj urbanizo. Nuk mund ketë parim
unë vjedh dhe urbanizoj si të më teket mua në kurriz të djersës dhe gjakut mundit sakrificës të qytetarëve të vendit tënë. Prandaj po ju them, ata që aplikojnë një parim të tillë kanë një fytyrë kriminale dhe ky regjim sot këtë fytyrë ka. Ne jemi këtu për t'ju thënë banorve që do të jemi në mbështetje tyre, do të jemi në krah tyre çdo ditë, çdo moment dhe ne nuk do t'i braktisim në kauzën e tyre të drejtë dhe jetësore. Sepse këta qeveritar flejnë të gjithë rehat në kushte luksi. Këta qeveritar kanë shkojnë të gjithë me vila, por nuk duan t'ja dinë se kanë net të tëra që familjet e këtyre, zotrinjve dhe zonjave, që fëmijët e tyre mbështillojnë me plasmas dhe e kalojnë natën me plasmas, nuk duan t'ja dinë se gjithë jetën do të ketë traumë mbi ata fëmijët të cilët shohin burdozerin apo ekskavatorin që hip mbi shpinën e tyre dhe mbi krevatin ku ai është rritur. Asnjë ndjenjë njerëzore s'ka. Prandaj ky regjim meriton vetëm një gjë: përballje derisa ta rrëzojmë dhe të vinë në pushtet një qeveri me fytyrë njerëzore që nuk mendon për qeveritarët, por mendon për qytetarët të cilët e votojnë dhe mbështesin. T'jeni sigurt që ju nuk do t'jeni të braktisur, pavarësisht pazareve që luhen atje, pavarësisht aspektit kriminal që përfaqëson ky regjim, ne do t'jemi me ju.